Rreth 40 bredha janë mbjellë në hyrje të fshatit Hoçisht në bashkinë e Devollit pas pastrimit të shkureve që kishin zaptuar të gjithë zonën prej vitesh. Kjo iniciativë e drejtorisë së shërbimeve të bashkisë Devoll dhe njësisë administrative Hoçisht vjen në kuadër të sezonit të mbjelljeve, por edhe dëshirës për një mjedis më të pastër dhe më të gjelbëruar. Kështu është shprehur administratorja Xhulia Temo, ndërsa tha se kjo iniciativë do të shtrihet edhe në pjesë të tjera të fshatit Hoçisht, por edhe në të tjerë fshatra të kësaj njësie. Tu jemi në hyrje të fshatit dhe e gjithë kjo si përfaqe ka qenë e zaptuar ose një vend grumbullim, plerash, ferash, të cilët nuk janë pastruar prej vitesh me radhë, duke përbërë kështu një problem si për kalimin e kalimtarve apo dhe të automjeteve, gjë e cila na solli për të ndërmarr këtë nisëm, për të pastruar fera dhe për të mbjell, me qënë se jemi dhe tani në kuadrin e mbjellje së pemve dhe po mbollëm në disa fidan pem ose bredha, redhë 20 fidan, kështu do vazhdojmë dhe me disa vendet tjera brenda fshatit, jo vetëm në Qisht, por dhe në fshatret e tjerë.